Jo, nuk është e papritur. Pasi dosja 339 me të gjithë krimin e të mërshëm elektoral shtetëror dhe inkriminimin e shtetit deri në me krimin organizuar është denoncuar dhe është disa elemente janë bërë të dukshme që nga publikimet e zërit Amerikës. Sigurisht gjërësia e përgjimeve është sigurisht tepër më e madhe, ndonse do të jeni të bindur që është vetëm maja e majës së icebergut. Është një dosje shumë e gjerë. E dyta, e treta është rënditëse sepse deri në këtë moment, megjithëse kjo çështje ka 2 vjet që ndodhet në duart e prokurorisë shqiptare, prokuroria shqiptare me qëllim si pasojë e kapjes nga maxhoranca ka bllokuar dosjen, një dosje e cila ka të bëjë po të rëndit themelet e shtetit shqiptar, ka të rënditur themelet e besimit të gjithë qytetarëve të këtij shteti dhe ka shkërmoqur imazhin e Shqipërisë jashtë vendit, pasi kushdo qytetar europian dish sot shumë mirë që në Shqipëri qeveri e bërnjësh me krimin, të cilën nuk ka nevojë më të dëgjosh denoncimet e opozitës shqiptare, e cila e ka bërë në mënyrë të palodhur detyrën e saj, në mënyrë shumë devotshme dhe në mënyrë shumë të argumentuar, por sigurisht përgjimet autoritare dhe të bëra publike kanë një vlerë tjetër. Është vendi të kujtoj këtu, dhe do kisha shumë dëshirë, do isha minjoz medias tuaj të risillte kur të kish mundësi nga arkivat e saj, deklaratën time në 27 qershor me njëherë mbas marrimit zgjedhjeve, në cilësinë e kryetarit të LSI-s në atë kohë, ku i kam quajtur zgjedhjet më të shëmtuara të mbajtura ndonjëherë në pluralizmin shqiptar. Nuk jam i lumtur për këtë që po përjeton vendi im, por sigurisht jam i kënaqur për raportin tim personal dhe të LSI-s me publikun, që kam qenë shumë i vërtet dhe i drejt në atë kohë kur i kam quajtur si të tilla. Pse i kam quajtur tilla në atë kohë? Pra si zgjedhjet më të shëmtuara. Sepse tëra këto fenomene që dalin sheshit sot, ne i kemi parë me sy dhe i kemi vuajtur në terren. Kemi parë një polici të bërë njësh me krimin, një detues pushtet lokal dhe ministra të cilët bridhin në makinat me kriminalët dhe qeverisin ata, të cilët rrëmbenin natën mbështetës apo simpatizantë partive të ndryshme. Nuk diskutojmë çështjen e parave, e cila ka qenë një përmbytje e papar. Sot e gjithë kjo problematik kërkonte një fakte të vërteta, zyrtare, nga pikpamja juridike të padiskutueshme, janë në tavolinë. Cili është faji i madh shtetëror që po konsumohet? Një prokurori që vazhdon të mbyll, të bllokojë me këmbgulje dozën e tërë. Në fakt, në reagimin më të fundit, prokuroria e krimeve të rënda deklaron se po punon me intensitet për të zbardhur dosjen 339, ku flitet edhe për shitblerjen e votave. Çfarë përgjegjësie ka opozita pasi akuzohet se nga zyrat e Partisë Demokratike kryesisht, por edhe të LSI-s, kanë kaluar dosjet dhe të gjitha materialet e klasifikuara si sekret hetimor dhe pas kanë shkuar edhe te gazetari gjerman. Sa përgjegjësi ka opozita në këtë çështje? Ne jush kalojmë në pyetjen tjetër. Nuk keni një përgjigje? Nuk kam neveri të përgjigjem një pyetje të tillë përpara një të vërtetë e kaq të madhe që është atje. Unë do vras mendjen se si ka dalë vërteta. Le të shkojnë nga ku e kanë gazetarët e Bildit dhe shkojnë ta gjejnë. Edhe me që kanë një të marrë si Edi Rama, le të rrëmbejnë, të marrin këtë arta markun e të i vërvitet Bundestagu Gjerman atje, të i vërvitet edhe reporterëve për Europën, të vetë të marrin aty ka një 2800 gazetarë Bildi, se nuk është e vogël Bildi, ju e dini se ç'është Bildi, është giganti i Europës. Të rrëmbejnë 3000 gazetarë të Bildit i fusin brenda, derisa që të qetësojnë çmendurinë e Edi Ramës. Merrni vesh se çfarë po flitet apo jo. Di çfarë kanë thënë sot të tërë këta idiotët nga janë negocian këta fundërrinat që dalin për televizor? I bie që kolegët tuaj, pavarësisht se ata janë baballarët tuaj me moshë, të New York Timesit, të cilët denoncuan Watergate-in që detyroi presidenti i Amerikës të japi dorëheqjen, një nga presidentët më të mëdhenj të Amerikës, Richard Nixonit, një nga ekselencat e politikës amerikane, i bie që të marrim të fusim në burg tash, të vënë le të marrin të fusim në burg, edhe të marrin Nixonin ta vënë pra president. Po ka turpe të tilla. E vërteta ka vetëm një standard. A duen mbrojtur materialet sekret hetimor? Të lutem, nuk është detyrë, nuk është puna ime, nuk është pyetje as për opozitën as për kërkot. Gazetarët, sikurse edhe ju, qeni gazetare, që do siguroni një material do ishte në Fox News. Do të transmetoj apo jo, nëse do dispononi. Dhe unë do bëj konferencë shtypi kundër jush, do thosha fajtore jo se nxorët një të vërtetë, po fajtore pse nxorët vërtetën?
Ju lutem mos bëni pyetje që shkojnë kundër standardit tuaj profesional. Po, nuk do të ishte mirë të priteshin hetimet? Në këtë hall fundoj prokuroria thot po vjen punën në tu themi gjë me dashamirësi. Ju si media, jo si media, në mënyrë retorike flas, media shqiptare ka bërë mjaft punë në kushte të vështira. Ju në mënyrë të veçantë keni bërë këtë si pak media të tjera. Vazhdoni bëheni, standardi i vërtetës e rrit një media. Standardi i mashtrimit dhe bërjet të njëjsh me këta të inkriminuar të qeverisë, bashkë me qeverinë ato media vdesin. Pildi, zëri Amerikës, ju që denoncuat për një kohë shumë të gjatë aferën e teatrit kombëtar, keni qenë online, keni denoncuar dhe keni mbajtur online aferën e UNAZSR, e gjitha, duheni afuzuar pse keni nxjerrë këto të vërteta në shesh? Se nxorën të vërtetën që doli, apo një media tjetër si motra juaj që nxori të vërtetën se si falsifikoi shifirmat për të vjedhur në UNAZSR deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ç'është që ndron këtu tani, që të jemi shumë qartë. Tu ka ca të vërteta që janë tronditse. Çka ka ndodhur? Kriminalët i japin urdhra pushtetit. Kriminalët vjen vjedhin për pushtetin. Në përgjithësi çfarë del? I thot drejtori i USL-sit, ma nxjerr listën atyre që nuk votojnë, tha, që votojnë kundër, tha. Bjerë këtu ti shkund mirë unë, ata shkundi dhe ti nga ana tjetër, ai thotë i kam nxjerr listat unë 1-1. Edhe o votën për Partinë Socialiste, o shtikin shtëpi. Kuptoni çfarë është kjo? Fundi i fundit të këtij shteti. Po të kishte pasur një minimum ndërgjegje, Edi Rama me gjithë ta, po them, me këto figurat të përçmuara që ka për qark, që në autopërgjimet e Zërit të Amerikës duhet të kish ikur me kohë. Duhet të kish ikur me kohë. Sot është Edi Rama është jo kësht kaq vonë. Edi Rama ka hallën e kokës titesh, nuk ka hallën e tjerëve. Kryetari i Komisionit Ligjeve deklaroi se në audiopërgjime nuk përmenden as parat, as votat dhe as licencat siç flet opozita për këto audiopërgjime që priteshin të publikoheshin. Si mendoni? Nuk kam kohë të merrem me këta në mënyrë të veçantë me këtë personazh jo dhe jo. Tani unë po flas me ju tash, nuk dua të shpenzoj kohë fare të përgjigjem me këta. Ju në ato i transmetuat doli që drejtori merrte urdhra nga kriminali dhe i raportonte që kishte bërë lista. Doli apo e tha opozita. Audiopërgjimi i prokurorisë i bër gabildi thotë, "O drejtori i USL-sit, i kanë ndarë ata që votojnë për ne, i kam ndarë thotë ai. Pa mirak i kam aty. Me një çik tundi tha se ndyshe merrem unë me ta tha, edhe kush voton ti ki shtëpi tha. Ka të bëjë me vota kjo apo s'ka të bëjë? Në ata audiopërgjimin tjetër dilte i thoshte, "Shko merri, ata në s'kan votuar, na kthej lekët mbrapsh." I thot opozita apo i thot audiopërgjimi këto? Ai tjetër thot, "Të du fort" i thot kryetarit të bashkisë. Ai tjetër thot, "Ku isha? Isha atje thot me vllain e deputetit thot." Po ai tjetër kush ishte? Ishte drejtori i hipotekës, jam atje se rregullojmë punën, di vetë se si rregullojmë punën. Ai tjetër thot, "Ma hiq gjove 5 milionë se kemi dhënë, çasi kemi dhënë vota Edi Ramës ne thot." Tani të kujt janë këto? Edhe unë do t'i kthej përgjigje çdo lloj deficienti që del në televizor dhe flet pse ka parë? Po pse njerëzit çfarë janë? Apo veshët e njerëzve, sytë e njerëzve i hap dhe i mbyll rilindja e Edi Ramës. Po ja, shikojnë juve. Mirë, unë do t'ju kërkoj edhe një reagim të fundit vetëm për një nga aleatët tuaj. Jeni në një front bashkuar opozitar me Partinë Demokratike edhe aleatët e tyre të djathtë historik. Zotja Gronduka ka deklaruar në një studio tjetër se edhe Partia Demokratike është mbështetur nga persona me CV dhe me të shkuar kriminale. Jeni në aleancë dhe në koalicion me Partinë Demokratike. Ju shqetëson ky fakt? Për të ardhmen politike? Nuk më shqetëson asgjë që s'është fakt. Pra më kuptoni përgjigje. Nuk më shqetëson asgjë që nuk është fakt. Ku janë këta fakte? Qoftë edhe zoti Duka që i ka thënë. Kushdo i të thotë ku janë faktet. Në tavolinë kemi një pafundësi faktesh, një pjesë madhe kemi denoncuar edhe në fushatën 2017. Unë si në cilësinë e kryetarit të LSI kam çuar këshillisa materiale, edhe me fotografi, edhe me filmime, që kjo prokurori mbyll. Pyetja që duhet të bëni ju si gazetar, nuk është një gjitha retorike të mos ofendohemi se nuk ndryshojmë pozicionet, është 40 e ca njerëz atje se kanë qenë protest. Protestojnë këtu kundër kusarëve, edhe kusarëvet që vjedhin nga 200 milionë euro në një rrugë. Janë të lirë. Fal. Po, mojsoj, prit. 200 milionë euro vjedhin, ata nuk ka asgjë të ndaluar. 40 milionë të UNAZSR, keni harxuar qindra ditë transmetim juve. S'keni asgjë ndaluar.
Mi raportot lutem se unë ju ndjek për ditë ju. Zoti Vasili, nëse sot do të ishit koalicion qeverisës, çfarë do të bënit me publikimin e këtyre kam vetëm një gjë për të sqaruar. Ju keni ndjekur 5 muaj e më shumë në asnjëherë. detyrën tonë, po. Po në funksion të detyrës keni nxjerrë një të vërtetë në mes. Ka dalë një vërtetë e madhe. Gazetarët faktet edhe pastaj gjitha institucionet e drejtësisë merren për të vendosur drejtësi. Edhe një herë. Tash kjo është pjesë didaskali. Tani po themi, ju e keni didaskali, gazetarët nuk janë prokuror, paraqesin fakte zoti. Më nuk ua kërkova, i keni paraqitur të vërtetë. Dhe keni bërë shumë mirë. Tani po zhvilloj vërtetën tuaj. Nga vërteta juaj që është e valvisme, ka ndodhur dhe ju i jeni njohës fal këtyre të vërtetë dhe ne kemi bërë goxha, kemi dhënë ne kemi qenë atje bashkë me ju. S'ka si ndaluar. Ndalohen ata tunazës së re. S'ka si ndaluar që kanë 2 rrugë 500 milionë euro. Rruga Milot Ballëndere, di çka janë? Planifikuar nga vetë qeveria, sa ta bënte, po ta bënte me parat e saj, e di sa i kishte vënë? Kishte vënë 102 milionë euro. E jep me koncesion dhe shkon me gjithë shtesa, vete deri te 290 milionë. E kupton ç'është kjo e vërtet? E vërteta është 180 milionë euro, do i paguash dhe ti, do i paguaj edhe unë. Edhe ky që thot mua s'ka rëndësi thot ky kryeministri, se mua rëndësi unë qeverisë për këtë që më kanë votuar mua. 700.000 kanë votuar këtë. Dhe 2.100.000 se 2.800.000 shqiptar duhet paguajnë taksat që t'i vjedh ky. Pra nga 100 milionë që e planifikuar vetë ky, jo se do të opozita, thotë do ta bëj 290-180 do t'i fusë xhep thotë. Ti një gjë bën në Orikum Dukat. Për shtuar një rrip 2 metra atje, 70 milion euro në rrugë fushore. Vetëm i bën një shtesë 2 metra. Jo rrugë. Rruga të Veshkan Fjerin Vlorë është 2 milion euro. Me 4 korsi, me ura, me çfarë duash ti, po se e ka bërë Bashkimi Evropian me tendet hapur ndërkombëtar. Një rrip atje 2 metra rrugë, një zgjerim rrugë atje, edhe vetë 70 milion euro, edhe vetë 6 milion euro kilometër. Më kupton se çfarë ndodh? Edhe pastaj ver, e i thon, do ndaloj atje thot protestuesin. Po do protestoje, se i thon miliarda lekë atje, sot mëngjes kanë bërë një komunikim në një status Facebook. Edhe kanë përkthyer se çdo të thotë vetëm një vjedhje, një pjesë, një segment vjedhje. Vetëm me 2 rrugë, kam vjedhur 5 QSU të mba. Dhe me 5 QSU tjera neve, ne ishim mjekësia me standardin më të lartë në Europën Juglindore, e krahasueshme me mjaft vendet e Evropës Perëndimore. E para, kishim mbyllur gjimnazët e Shqipërisë për 40 vjet s'kishte nevojë më të ndërtonim gjimnazë. S'kishte nevojë të kishte fare tarifa për studentët në shkolla. S'kishte nevojë fare të diskutojë ngrohja dhe shkollat e vjeçare të tash. Aty ku do vjen, e kopshtet e fëmijëve. Duhen kalkulimet sakta. Jo, këto janë kalkulime shumë sakta. Nëse për rrugët ka edhe ish zyrtar të opozitës të cilët akuzohen për vjedhje me rrugët, disa nga rrugët kryesore në vend. Nëse pyetja ime çfarë është ky argument? Pra janë ende të pasbardhura. Këto që po thoni ju, këto akuza që pretendimet ka jo, mos janë pretendime, më ndiq të lutem shumë. Nuk ka një komision vlerësimi që të tregon se sa kushton nga këto rrugë që ju përmend. Një rrugë që ka vajtur në parlament e ket freskët më. Ka vajtur një koncesion atje në parlament. Milot Ballëndere. Qeveria e ka planifikuar vetë, po ta bënte, ka bërë në planin e saj 2016-2020 se ka planet afatmesme, bën 102 milion. Po ti futemi vetë 102 milion euro bën. Kur e jep me koncesion vetë 290. Çfarë është ky? Çka ka për tetuar këtu? Do i thon, po ja po qeveria ka thënë 102 milion, se kam thënë unë. Qeverisë kanë 102 vajti 290, vetë ajo kishte planifikuar. Kaq na bën llogaritur kostot. Në rregull. Ja ku e ke përgjigje. S'ka nevojë për hetim fare. Një qartë, mbyllim këtu. Nëse do të ishin koalicion qeverisës, çfarë do të bëni sot me publikimin e audiopërgjimeve? Kemi parë në fakt një mos reagim nga ana e socialistëve. Çfarë do ndodhte? Keni përgjigje shumë të qartë. Po të kishim pasur iluzione për këtë forcë politike që quhet Rilindja, që ka mjaft diferencë me Partinë Socialiste, për të qenë korrekt. Unë e njoh mirë Partinë Socialiste, e njoh përpara se të vinin këta. Se në momentin që erdhi kjo i erdhi mortja e Partisë Socialiste, mortaja. Se nuk ka qenë kjo Partia Socialiste. Unë kam qenë milituese se partia që në thënjishin, ditë shumë të vështira. Ditë ku kishin marrë këta që mbajnë vetëm për Rilindja, kishin marrë rratin, fshihishin vrimave të Europës. Se nuk donin të përballeshin, se ishin betejë vështirë të ishin në opozitë në atë kohë. Po ç'në si ka? Për me që do përgjigjen, po të kishim një mendim tjetër, do ishim në aleancë me ta. Ju e dini na kanë kërkuar me insistim të madh aleancën e Tiranës. Keni video plot. Që aleanca me lësejnë strategjike, afat gjatë. E ka kërkuar Timonin vetëm në fakt. E ka kërkuar dhe pikërisht sepse nuk ishim këto bindje. Kishim këtë qartësi se çfarë përfaqëson Rilindja, prandaj nuk bëm aleancë, dhe sigurisht që s'mund të ishim sot me ta.
Prandaj pyetja në një farë mënyrë nuk vlen sepse ja kemi dhënë përgjigjen që në 2017. Çfarë prisni të ndodhë pra nga publikimi audio përgjimeve, cili duhet jetë reagimi qeverisë, apo çfarë prisni nga institucionet? Është shumë e thjeshtë. O me hir, o me pa hir, që të jetë shumë e qartë. Të dy, me hir do të thotë një minimum vetdije politike për të reaguar për një shtet i cili ka rënë përfundimisht. Shtetin që e komandojnë kriminalët është një shtet i rënë. Nuk është shteti as imi, as yti. Ne kërkojmë që me votë të ndërtojmë njerëz cilët në mënyrë serioze shkojnë atje në zyrat e shtetit, drejtojnë shtetin, administrojnë shtetin. Nuk e pronsojnë shtetin. Pra nuk e kanë pronë tyre. Shteti është i të tërve neve, po administratorët i ndryshojmë njërën 4 vjetë. Administratorë janë ata që zgjidhen. Pra, po të ishin me hir, ata sot unë kam thënë dhe në konferencë shtypi. Të gjithë në blok do rriqeshin, pa përjashtim, sigurisht kryeministri i pa diskutueshëm do të ishte i pari dhe pa asnjë diskutim, është koka e gjithë i sistemi mafioz elektoral kriminal i cili mbretëron në vend. Në rastin kjo nuk do ndodhi, sigurisht do ndodhi me pa hir. Atë punë që nuk e zgjidhin ata në të mirë të popullit, për t'i kursyer tramën, për t'i kursyer harxhimin e energjive, për t'i kursyer dëmin ekonomik, sepse me një qeveri të tillë kriminale nuk afrohet as biznesi huaj, as gjikundi, po dhe biznesi vendas nuk mund të bëj zhvilloj më tepër biznesi se tërmbet nga ka drejt të tërmbet nga një qeveri e tillë mafioze. Po të mos ndodhi kjo, atëherë me pa hir do ta zgjidhë populli këtë punë dhe edhe këtu s'ka shpëtim nga kjo punë. Ka një reagim të fundit në fakt edhe nga prokuroria e përgjithshme e përkohshme, zonja Arta Marku, kërkon nga prokurorët e çështjes me njëherë të zbardhin sa më shpejt çështjet dhe dosjet 339 dhe 184. Është ky reagim më i fundi prokurorit përgjithshëm. Ndjehemi indenjuar, thotë që në radhë të prokurorisë akoma militojnë prokurora apo punonjës të tjerë që janë gati që për interesat vogla personale të bëjnë pazar për të nxjerrë informacione. Kam një përgjigje për këtë punë, edhe bëre mirë që e lexove live këtë. Kjo zonja, nëse më ndiqni? Po. Kjo zonjë në dhjetorin e vitit që lan pas bëri një vit. Ne jemi qershor. Më duket ka bërë një vit e gjysmë detyrë. Po të kishte qenë një zonjë koherente, e pa kapur, e pa anshme, dhe në shërbim të ligjit, dosja 339 do ishte zbardhur me kohë, fajtorët do të ishin të gjithë përpara ligjit, sigurisht do kishim bërë me kohë zgjedhjet e parakohshme, sepse sigurisht nuk mundet më që të shkonim zgjedhje me këtë kryeministri i cili vjedh votat e më tash, dhe kjo zonjë e vetëm e gjë që bënte mirë, po të kishte ndëgjej edhe kjo do të mbyllte gojën, të jepte dorëheqjen dhe të largohej nga prokuroria. Sepse thash ka 18 muaj në detyrë. 18 muaj. Një vit e gjysmë plot, kjo i do rrinë 3 muaj, e mani më të edhe këtë. 18 muaj, sa dash ka një dosje për të zbardhur? 18 vjet. Kur? Pasi të kenë kaluar dhe zgjedhjet e tjera. Por pa të kishte bërë natën ditë. Siç e bëjnë natën ditë që gjejnë protestuesit, që gjejnë vajzat e reja, kush ka shkruar shemën juve, i marrin mes natës, 11 natës, i gjejnë, mund të bërë shpira. Si të vini të merrin juve 11 natës, rrëmen nga familja. Edhe me gjitha format e poshta, edhe ata keni parë procedojnë penalisht edhe njerëz me paterice që dalin protestë të opozitës. Po s'pas jas bë, dhe tani kjo vjen nga larg, ka qenë diku në emigracion, dhe thotë, po ju ç'keni bërë një vit e gjysmë, ku jeni? Po nuk i kthehet ndonjë nga ata prokurorët, po ata u kanë ngrënë hijen me vetingun me këtë gjë, thotë, po ti ku ke qenë ti? Tisha qenë unë prokuror përgjithshëm, po që ditën e parë. Cila është dosja problematike me 339? Po është dhe dosja 184. Po dosja 184 ka të bëjë me Dibrën. Po me Dibrën mund të kenë edhe ca njerëz të tjerë që kanë qenë shumë të afërt me prokurorin e përgjithshme. Apo jo, që dalin edhe flasin sot. Në njoftimin e krimeve të rënda thuhet se janë 3 prokurorë dhe 10 oficerë të policisë gjyqësore, të cilët po kryejnë hetime për nxjerrjen e sekretit hetimor të materialeve. Po do nisen të burgosin bildin. 1800 vet i pret burgun në bildin, nuk kanë ku të vendin, do kërkojnë sterim politik nga Gjermania, do vend kërkojnë në Hollandë o në një vend tjetër se i pretet që ti dizerë Arta Marku. Arta Marku nuk vetë të procedoj, hajtë dutët e unazës re i ka mu para syve. Hajtë dutët e gjithë koncesioneve i ka për para syve, do sekretin hetimor. Qa kanë bërë ata? Kanë bërë punë më të mirë në botë. Ata i deshtë mbyllë të Arta Marku për një vit e gjysmë që e kanë mbyllur bashkë me prokurorët, se zbardi, e zbarën ata të vërtetët. Po të kishë qenë, do isha që vetëm i gjë kam pishmallëk. Po them si gjë ishtë. Vetëm i pishmën që kam. Do isha shumë i lumtur që kjo e vërtet të zbardhi nga mediat shqiptare. Po, do isha vërtet nuk vjen mirë që zbardhi nga mediat ndërkombëtare. Jam i njohës, e kanë ndihmuar Shqipërinë. Sepse janë vërtetat varrosura aty që nuk dalin kurrë. Po të kishte zbuluar do mediat shqiptare, do kishte qenë 2 herë më i lumtur, sepse do kuptoja që ky pushtet
I katërt në Shqipëri funksionon. Por ka vështirësira kaq të mëdha, unë i mirëkuptoj dhe median shqiptare për vështirësirat me të cilat përballet me këtë lloj shteti, se ky është shtet kriminal. Dhe nuk ka edhe media vërtet përballet me ka i përballet fort. Po them prap, edhe kjo është një shtysë e madhe edhe për median shqiptare që të punojë me kuraje sepse vërtetat do vendosin në anën më të mirë të momentit të historisë dhe për në vazhdimsi. Po vendos në anën e këtyre, siç do ikin këta kusartë e qeverisë, ashtu do ikin edhe ato segmente mediatike, sepse kush i shërben krimi do vdesin bashkë me të. Ka pasur përballë përgjimeve sot në fakt ka pasur edhe një tjetër zhvillim, raporti i Freedom House aty flitet edhe për lirinë e medias që në pjesën më të madhe të mediave shqiptare mungon edhe sigurisht korrupsioni sipas këtij raporti është mjaft i lartë. Po tani, me thënë vërtetën, e keni lexuar me shqetësim këtë raport? E kam lexuar me shqetësim, po unë me shqetësim me thënë vërtetën. E kam lexuar jo vetëm këtë, ky është një raport tjetër sepse Freedom House ka publikuar edhe të dhëna tjera përpara një muaj, 2 muaj, që ne kemi pas mundësi të komentojmë edhe këtu së bashku, por akoma më problematik dhe më i rënd, mu çudita që zëvendësi ambasadori amerikane nuk e citoi, po është gjithë kapitulli për lirinë e medias në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili është akoma dhe më i rënd dhe shumë më i rënd se sa vetë edhe konstatimet e Freedom House. Sepse tregon dhe mekanizmat si shantazhohet media në mënyrë konkrete, cilat janë kontratat, cilat janë mënyra si blihet media, mënyra se si vjen gjobat nga qeveria, mënyra se si i imponohet, se si bëhet akaparohet me tendera publike dhe me koncesione të tjera, pra ka zbërthyer dhe mekanizmin e tërë. Dhe prisja sigurisht sepse ishte një analizë e detajuar e kapjes kriminalizuese të medias shqiptare, të cilën ka bërë Departamenti Amerikan të Shtetit, por në të tërësinë e vet, së bashku me Freedom House dhe me Departamentin Amerikan të Shtetit, rezulton një gjë që ky pushtet i kriminalizuar, përveç se ka kapur parlamentin, qeverinë, drejtësinë, ka dëmtuar në mënyrë thelbësore dhe lirinë e medias në Shqipëri, që është pushteti i katërt. Pra, alarmi dhe rreziku në cilin ndodhemi është i jashtëzakonshëm. Unë nuk do të isha kurrë i lumtur që ju si gazetari që jeni përballë meje të mendoja që ju jeni një profesionistë që vuani nga liria, të cilët jo mua si individ, po politikanët ta shikonit me një lloj droja apo me një idenë që këtu përballë kam sa njerëz të cilët nëse unë do bëj profesionin tim do hakmerrem, apo ato forcat politike që kanë mbrapa tyre do hakmerren ndaj meje, ndaj grupit mediatik ku bëj pjesë, dhe unë gjithmonë do ndihem e rrezikuar dhe do punoj në kushte të një terrori të tillë psikologjik dhe shoqëror. Dhe gjithë kjo do të thoshte që kjo shoqëri ishte e vdekur, e pashëndetshme pa liri, sepse liritë dhe kontrolli dhe balanca sigurohet. Kontrolli një shoqërie që ajo të mos shkas në pjesën më të errët të saj është opozita më njëra anë dhe pushteti medias në anën tjetër. Pa këto dy mekanizma kontrolli, një shoqëri kapitaliste, një pluralizëm normal nuk mund të funksionojë. Dhe këtu synimet kanë qenë të sagatojmë dhe të asfiksojmë, të mbysim opozitën dhe të mbysim median e pavarur. Në qartë, por vlerësisht se duhet t'ua them, Departamenti Amerikan i Shtetit dhe Ambasada e Shtetit Bashkuara ka programe të posaçme për të mbështetur lirinë e gazetarëve, gazetari investigative, hapësira të shumta dhe financime për freelance gazetarë në Shqipëri. Unë kam qenë pjesë e tyre, prandaj po sjell këtë shembull. Kam vetëm një gjë për të thënë. Dhe raportet madje të ndërtuara, edhe raporti që ju i referoni, kanë dalë nga pyetësorë të saktë dhe publik që janë bërë për gazetarët e Shqipërisë, gazetarët që operojnë sot terren. Kam një gjë se unë kam dy probleme. Problemi i parë është që kam moshë tjetër dhe dytë kam zanat tjetër. Përveç politikanët, zanati im fillestar janë shkencat e sakta. Unë punët i mas me rezultat. Jam dakord me ju, trajnimin, s'kam as i vrejtje. Produkti real që media prodhon në kuptimin e mirë të fjalës për të zbuluar fenomenet ronditëse, të zbulimit të cilave e shëron shoqërinë, nuk vjen nga media. Dy gjërat të cilat sot kanë vënë në diskutim ekzistencën e vetë shtetit për shkak të fakteve të ronditëse kanë ardhur nga Zero Amerikës dhe nga Bildi, dhe nga ZDF-ja gjermane, dhe nga Rai italian e nga tjera. Nuk duhet vinin nga ato. Duhet vini nga media shqiptare. Ka qenë një përzgjedhje opozitës për t'i çuar këto fakte në mediat, përzgjedhje opozitës për t'i çuar faktet e dosjet në mediat huaja? Shiko, duhet i mendosh më me kujdes pyetjet të cilat nuk janë gracka për mua, janë gracka shumë të vogla për mua këto. Mediat, ishin akuzat mazhorancës, unë po ju pyes. Majoranca është një majoranca e kriminalizuar, nuk i merren në konsiderat as akuzat. Majoranca i ka kthyer një përgjigje Bildit, me që mu referove. Po. Publikisht kanë dalë një Gjylameti, çfarë ka kjo? Dhe i ka thënë një përgjigje. Ish kolegja juaj.
nuk ka qenë ime, është deputet e Partisë Socialiste, nuk ka qenë LSI-s. Kolegët mi janë ata që janë në koalicion ka qenë me ju? Ka qenë në Partinë Socialiste, nuk ka qenë me mua, unë s'kam menduar kur si ata. Dhe ju e dini kam qenë një oponent i hershëm edhe brenda atij koalicioni, nëse mbani mend, dhe jo një oponent i vogël. Dhe po qëndroi te kjo çështje. Mori një përgjigje të caktuar nga Bildi dhe më tutje përgjigje që jep përgjigje sotme. Pra raportin maxhoranca me publikimin kanë atje. Detyrimi i maxhorancës është që prokurorin e kapur, që vjen nga turizmi një vit e gjysmë që ka bërë në prokurori, që inkurajon sot që të punojnë prokurorët, ta marrin ta shkarkojnë sot brenda natës që një vit e gjysmë ka fletur mbi dosjen 339 dhe mbi dosjen 184. U lutem juve, nëse do keni mundësi si Fakt News, flisni çik më shumë dhe për dosjen 184. Ka të bëjë me zgjedhjet në Dibër, me deputetët e Dibrës, që ndodhen sot akoma në parlament, që kanë guxim dhe broçkollisin sot akoma, që janë pjesë e një mekanizmi kriminal të 184. Le t'i zbërthejnë, boll i mbajtën i mbërthyen. Nuk i mbajnë dot më tani. Nuk i mbajnë dot më tani. Për fat keq nuk i mbajnë dot. Tani i publikoi Bildi, i publikoi Zëri Amerikës, mund t'i publikoj nesër Rai, mund t'i publikoj nesër Mediaseti apo në një gjë tjetër. Ta ç'do do bëjmë? Do kërkojmë pse publikohen. Sepse do mekanizmi, pra pas ka vetëm një mision të maxhorancës, të varros të vërtetat. Dhe është shqetësimi i madh kur vërtetat dalin. Po më duhet të krahasim faleminderit që vërtetat dolën. Çfarë presim në 8 qershor? Protesta e radhës së opozitës. 8 qershor do prisnin dhe duronin dhe ta shikonin. Besoj që do jetë një ditë e mirë për shqiptarët, një ditë shumë e mirë. Se shqiptarët s'mund të jetojnë më me duke parë që në qeveri kanë një tufë me njerëz që i kanë kërcënuar njerëzit me bukën e gojës, që o do votoni partinë time, do të heq bukën e gojës. Vetëm këtë duhet mendojnë që të gjithë. Që sot ka dalë një fakt, i kanë thënë, po jep shpjegoja mirë, që ky njeri s'ka drejt këtë votë e tij. Po ky o do votoj këtë rilinjen time, ka thënë, rilinjen atyre kriminalëve të dursit atje, ose po se votoj, do ikë nga puna. Ja këtu qëndrojmë dhe këtu mbaron gjithë historia e zgjedhjeve shqiptare. Ku një kriminal i kërkon e sap një punëpues i shtetit dhe thotë, "Mi mbledh në rresht ata", thotë. Kriminali thotë mbledh rresht në punëpuesit drejtorit. E drejtori po thotë pa merak vllajt, ka vllaj, po i ka bë vllaj, ka dhënë listat jap, tundi mirë tha, "O atje në shtëpi." Që këtu mbaron. Që këtu kryeministri sot duhet kisha ardhur te Fakt News mu këtu ta deklaronte, me që jeni demonstruar opozitar që në kryet herës, dhe thoshte po këtu do jepte dorëheqje, po të ishte kryeministri minimalisht evropian, apo siç do të shitet. Është një bulgar arkaik edhe ashtu një zvarritet mas pushtetit ashtu si zvarranike dhe pikmaroj që edhe fundi ta ketë një fund shumë të turpshëm se edhe qeverisjen që pat. Zoti Vasili, faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit juve. Do të shkojmë tani